Të nderuar miq të ungjillit, të dashur vëllezër dhe motra me Krishtin, ja ku jemi së bashku në takimin ton të përditshëm mesazhi ungjillit të ditës. Jemi në datën 9 korrik dhe kisha e ortodokse në këtë datë që bie dhe ditë e diel na afron lexojmë nga letra e apostullit Pavlit drejt Romakëve, kapitulli 10 vargu 1 deri në vargun 10. Para se të komentojmë disa nga rreshat e kësaj pjese të letrës së apostullit Pavlit drejt Romakëve, kujtojmë që dita e diel është dita e Zotit, është ditë liturgjike, është ditë që shenjtërohet me praninë e Perëndisë në liturgjinë ynore, në kishë. Prandaj duhet ta programoni ditën e diel, jo thjesht një ditë pushimi, për një gjumë më tepër ose ditë weekendi ose ditë arktimi, aktiviteti kulturor, plazhi, diçka tjetër, por sidomos orët e para të ditës përkushtoni Zotit dhe vajtjes në kishë, kishërimit, pjesëmarrje në liturgjinë ynore dhe bashkime e Krishtin në misterin më të madh që ka kisha në falënderimin ynor, pra në kungimin me trupin dhe me gjakun e Krishtit. Ndryshe e diela jo vetëm është një ditë e zakonshme, por në qoftë se nuk respektohet, nga një ditë e bekuar bëhet një ditë e mallkuar. Të dashur me Krishtin, bëni kujdes, sepse të dielën Zoti e ka përcaktuar për veten e vet. Ditë të tjera na i ka lënë për aktivitetet tona, për punët tona, dhe nuk jemi të detyruar të vim në kishë, kurse të dielën jemi të detyruar. Këmbanat për këtë bijen që të na kujtojnë për ftesën e Zotit. Në qoftë se ne refuzojmë ftesën e Zotit, atëherë ai që ka bërë ditët, ai që i bekon ditët tona, patjetër që atë ditë që neve ja refuzojmë ftesën, ai nuk do ketë bekim. Dhe kështu do jemi përgjegjës për çdo gjë që na ndodh atë ditë. Dhe mos harroni se dita e diel pavarësisht është një ditë kaq e bekuar, dita e Zotit, për ata që nuk respektojnë, sjell dhe fatkesi, sjell dhe aksidente, sjell dhe probleme, dhe vështirësi në familje, sepse refuzohet ftesa e Zotit, refuzohet bekimi, refuzohet bashkimi me Krishtin. Dhe Krishti na thot, ai që nuk është me mua është kundër me, ai që nuk mbledh me mua shpërndan. Prandaj dita e diel është dita e Zotit. Përcaktojeni këtë ditë si një ditë adhurimi, falënderimi, bashkimi me Krishtin, të paktën orët e para të ditës së diel, derisa të mbarojë liturgjia hyjnore. Dhe tham që në këtë ditë lexojmë nga letra apostullit Pavlit drejtuar Romakëve, kapitulli 10 vargu 1 deri në vargun 10. Ne do përqendrohemi në disa vargje, më konkretisht në vargun 8, 9 dhe 10, ku na thuhet, po shtot, fjala është afër teje në gojën tënde, në zemrën tënde, do me thëmë fjala e besimit që predikojmë, se në rrëfefsh me gojën tënde Zotin Jesu dhe besofsh me zemrën tënde se Perëndia e gjallë atë prej së vdekur do shpëtosh, sepse njeriu beson me zemër për drejtësi dhe me gojë rrëfehet për shpëtim. Të dashur më Krishtin, shikoni se apostulli Pavli i drejtohet të krishterëve të Romës, por gjithë krishterëve tjerë, se Perëndia neve të krishterëve nuk na kërkon gjëra të pamundura për t'i bërë që ne të shpëtojmë. Pra ato çfarë janë të nevojshme për shpëtimin ton i bëri ai, ato që ne nuk i bëjmë dot, por ne do bëjmë atë që mund ta bëjmë. Çfarë? Fjala është afër teje në gojën tënde dhe në zemrën tënde. Domethënë, neve duhet të fjalosemi, të përhapim me anë të gojës sonë shpëtimin në Krishtin, që kjo është shumë e domosdoshme. Pra, me anë të gojës sonë, e kjo nuk është gjë e vështirë, ne duhet të pohojmë shpëtimin në Krishtin dhe të besojmë në zemrën tonë për këtë shpëtim. Sepse, vazhdon, apostull Pavli në thotë, se në rrëfesh me gojën tënde Zotin Jesu dhe në besof me zemrën tënde se Perëndia e ngjalli atë për së vdekur, do të shpëtosh. Pse është kaq e rëndësishme është të, siç edhe dëgjuam, në rrëfesh me gojën tënde Zotin Jesu. Patjetër që neve duhet ta rrëfejmë me gojën tonë shpëtimin në Zotin Krisht, sepse edhe goja i dedikohet atij që ka krijuar. Prandaj, pavarësisht se ne besojmë në qenin ton intelektuale, shpirtërore, kjo nuk duhet mbetet vetëm në rrafshin intelektual dhe shpirtëror, as në rrafshin personal. Por, pavarësisht se besimi është personal, ai besim duhet të shprehet, duhet të përhapet. Dhe ashtu si neve veprojmë për shembull në jetën tonë të përditshme, kur gjejmë një mjek të mirë, për shembull që na shëroi një sëmundje,
Pa tjetër që këtë nuk e mbajnë vetëm për vete, por nga dashuria që kemi për të afërmin, ne ja u tregojmë dhe atyre adresën pra të komunikojmë me këtë mjek. Ose, kur gjemi e thesar, pa tjetër që njeriu nuk e mbajnë për vete, por njeriu që është një qenie shoqërore e ndanë dhe me të tjerët, pra për vete gëzohet, për gëzon dhe të tjerët, e kështu me rallë, pra aq më tepër për thesarin e besimit në Zotin Jezu Krisht që ne nuk do ta mbajmë vetëm brenda vetes sonë, por do ta nxjerrim atë dhe jashtë, atë gojës dhe për shpëtimin në Krishtin, patjetër që ne nuk do ta mbajmë vetëm brenda për interesin ton në marrëdhënien ton personale dhe fshehtë, por duhet edhe ta pohojmë atë tek të tjerët me anë të gojës, pra me anë të fjalës, me anë të predikimit, me anë të katekizmit. Dhe në besosh në zemrën tënde se Perëndia ngjalli atë prej së vdekurish. Pra, ne do të besojmë në do të pohojmë se Zoti Jezu Krisht është biri i Perëndis bër bi njeriu dhe të besojmë me gjithë zemrën tonë se Perëndia ngjalli atë prej së vdekurish, sepse besimi është për te asaj që është logjike, racionale. Prandaj duhet ta besojmë jo thjesht me tru, por ta besojmë me zemër, sepse nëpërmjet besimit që kalon logjikën dhe racionalitetin tonë që është i kufizuar, ne besojmë atë që është e pamundur për njerëzit, por është e mundur për Perëndin, që biri Perëndisi u bë bi njeriu për shpëtimin tonë, ai u kryqëzua dhe vdiq si njeriu, po ngjall si Perëndi njeri. Dhe kjo është shumë e domosdoshme, thot apostulli Pavli, dhe vazhdon dhe na sqaron, sepse njeriu beson me zemër për drejtësi. Është shumë e rëndësishme kjo, beson me zemër për drejtësi. Nuk është thjesht një miratim i intelektit tonë në lidhje me personin e Zotit Krisht, por është një besim në gjithë qenien tonë, në shpirtin tonë. Kur flasim për zemrën, në shkrimin e shenjtë gjithmonë në kuptojmë shpirtin tonë, qenien tonë shpirtërore, pra vetë njeriu. Dhe vazhdon, dhe me gojë bëhet rrëfimi për shpëtim, që do thotë besimtari rrëfen publikisht shpëtimin që ka marrë. Rrëfimi nuk është një kusht për shpëtimin, por është shpreha e jashme asaj që ne kemi brenda zemrës sonë. Çfarë thotë dhe Zoti Krisht në vend tjetër? Zemra flet, goja flet nga tepricat e zemrës. Pra nëse neve e kemi të mbushur zemrën me besimin në Krishtin, me menjojmë për shpëtimin në Krishtin, patjetër që goja jon nuk mund të hesht. Nëse goja jon hesht, tregon që ne nuk e besojmë Zotin Jezu Krisht si birin e Perëndis dhe birin njeriu si shpëtimtar, nuk e besojmë se ai u ngjall për së vdekurish. Prandaj edhe nuk e rrëfejmë me gojë. Kështu pra të dashur më Krishtin, këto të dyja janë në një simbioz, pra besimi me zemër për drejtësi dhe rrëfimi me gojë për shpëtim. Dhe të dyja shkojnë bashkë dhe janë të pandashme. Si ka thënë dikush, nëse nuk ka rrëfim me gojë të Krishtit si Zot, ne s'mund të flasim për shpëtim. Dhe si shta Zotë ju në, ai që beson dhe do pagëzohet, do të shpëtohet. Pra, ti beson, por si e tregon besimin? E tregon në përmjet misterit të pagëzimit, në përmjet një misteri që bëhet publikisht që ti rëfen se je i bashkuar me Krishtin. Një zemër që beson me drejtësi dhe një gojë që bën rëfim për shpëtim, në të vërtet nuk janë dy gjëra, por dy anë të së njëjtës gjë. Dy anë të njëjtës medalje, mund të themi. Të dashur më Krishtin, vetë martirët vinë e marrin nimin nga martiria, dëshmia. Pra, ata dëshmuan për Krishtin dhe kjo i çoi në martirizim, në nderin më të madh që mund të ketë njëri i cili dëshmon për Krishtin dhe martirizohet për Krishtin, sepse rrëfeu me gojë atë që besonte në zemër se Jezu Krishti është Zot dhe shpëtimtar dhe i vdekur si njeri dhe ngjallur si Perëndi njeri. Prandaj, le të bëjmë kujdes dhe mos të bijem në një gënjeshtër që ne thjesht besojmë për veten tonë dhe goja jonë nuk duhet t'ja u transmetoj të tjerëve, sepse rrezikojmë shpëtimin tonë. Dhe vetë Zoti Krisht ne ka thënë, në qovë se ju do keni tur për mua, për dëshmuar për mua, pra me anë të gojës, bëhet fjalë, me anë të predikimit, të me anë të veprave, në këtë brez të pabes e moral, edhe unë do kem për tur për ju për para atit qëllor. Prandaj, të dashur më Krishtin, mos haroni këto dy kushte që apostulli Pavli na i sqaron kaq bukur në letrën drejtuar Romakëve dhe ka qartë, sepse njeriu beson me zemër për drejtësi,
për drejtsinë e Perëndisë që sholli shpëtimin në Krishtin, dhe aty u përmbush drejtësia e Perëndisë që e dënon mëkatin dhe shpëton mëkatarin nëpërmjet flimit të qingjit Perëndisë që shlyen mëkatet e botës, pra Zoti Krisht, dhe me gojë rrëfen për shpëtim, pra atë që ti e ke marrë brenda vetes për shpëtim, e rrëfen me gojë dhe kjo e vullos se ti e vërtet i shpëtuar nga Perëndia i cili e solli këtë shpëtim falas nëpërmjet Zotit Jezu Krisht, birit Perëndisë bër bir njeriu, por që ne kemi detyrim që ta besojmë me zemër dhe ta pohojmë me gojë si kritere të panegocueshme shpëtimi. Mendoj të dashur më Krishtin që këtu ta mbyllim edhe takimin për sot, por takuar në takimin e ardhshëm. Deri atëherë, miru pafshim. Ju uroj një të diel të bekuar.